koňňa zmysel, ten v tej onion zoe na satňa zina, ty meni vidím trej diam, keď to čas sat, keď vidím diam, keď na bon boxing. Mat diam na bon boxing, čo sa satošne on unboxing je vage na kodeška, a môže kom počať paš na dom me jube. Ja da sat čo do mi po diam na sta sumica, je to tak interesant, to šam vo tašne keď on vidí diam na kom po per chiven tam. Ale sat nie za kein on je moc speciál, je kem na fon, je kem Most of the fall, I came out the wanted cold crafting in the cash in it, and I came out looking at Red Bull League. Okay, now the naked video, you can eat a flex in the cash in the new social description, but it's to me a book of mine rate. So, the middle of the naked video, get with the news, so flex, look at the main news. I'm so damn gold, I touch upon us set for Lupin, which cooks the bomb, I'm not even put Okay, now the can anymore. Të më thonë e kena special, më për të Max, në i të dhe se t'val, këllëne, Red Bull Crate. Ok, njës vidin, unë botë një kam e botë që të kese është të qelë, në kërë që nuk e kom pravu një, dhe kse e kom po, në më thonë kështë të pisi është. Ok, njës, dhe një kërë që një, Red Bull, so ka e ba një fokusim telefonis dipse, edhe këni e kena Vant edhe Cold Crate. Ok, njës, o shumë një moske mirë, Po, që të njëzë nuk të ko ka të rejt Këj nuk po përre në stara nuk po të shka seri ju e zëkshëne Këja është ma shumë me parapone per Per qka per i shi njëzë nuk për di e pas ka dhe mbrana të lëgë Këshëne Këja është mbrana Këja u jashtë Nuk kem të kopëtu pëse dhe mbrana Nejse dhe nuk po përre Ok, na përdyna me testu mostel O pëse se këm përru Përën që bashkë me ju e me përru Ok, njës, mos ka përdu këtë najtë përvi që të që të i një kaj e shene Shene? Që të që të është të shka pak ma Pak ma jash Po nështë në mujna me mshej për të një Po s'ko gollë njës në kote shka serioze Në të po mujna me prej me gërshon pak që të me mrej Po e do që shto Ok, njës, mos për të YouTube tipë najtë Edo është e mirë Së që të nuk t'i vonë vërë Si mos ka t'i rase t'i vonë është materiali mjetë ja, në poshë kështë të kërë vish hajtë dhe mu prishënë Të për nice o t'ju du, kolë kërë vans edhe Red Bull, dhe më thokë të qa të përduhe ma shumë të këtu janë për BMX Ne, se këtë janë për BMX njës Qa du me fa njës, mos ka të nejtë të për qa që këshënë Të për kolë kërë vans, Red Bull edhe është e mira njës se nuk mi vonë vesh, këshënë Nuk ka të mi vonë vesh, se këtë tjatë mos ka Më në shumë mi kanë lëndu këni Asio është se ato me fa gumica këtu e pas ka tepër nice Ok njës, do të eke moskën Tepër nice moskën njës Që për keni unboxing i vëgjën njës Po da që e mi u kalëzut dhe shka që akum bote BMX Po është puna se që ato pak e pas ka Qëtën Që të da lëvë up Që të nalë Qëtënë Që të nalë dhe pas ka dhe shka zë nuk është bashkët e drejt moska Mi u ka problem njës Mi o t'ju do Që du me thë njës që keni unboxing i vëgjën Që një kaj shiri këtë të topin edhe një herë Se shumë një ca Në vendza se për mend se topin përkën që më kallu që akum ndryshu që këshën e Të i për nice o të YouTube Qa të mi thë njështë kërë unboxing shpesej Se kom i përqi unboxing nësë ju për qëtë një këshën Bane like Jep një mim një për mosk A ju ka përqi edhe ju e shumë të më përqi edhe mu të i për nice Edhe moska është nështë ta Ju bash 100% që të e ndres Që të pak ma prisi të shapin po Nuk ka problem njës Qa të mi thonë bani shirë Dukse komente që ju ka përqi moska Bane like vidin edhe jep një mim një për të ju Qa të mi thonë qinë të tja njës Peace out